Komanda e mbrojtjes e hapësirës ajrore të Amerikës së Veriut kapi dy aeroplan bombardues rus dhe dy kinez që fluturonin afër Alaskës të Mërkurën, ku një zyrtar i mbrojtjes amerikane tha se ishte hera e parë që dy vendet u kapën ndërsa vepronin së bashku. Prania e avionëve rus dhe kinez nuk u pasi kërcënim pasi qëndruan në hapësirën ajrore ndërkombëtare dhe nuk shkelën suverenitetin ajror të SBA-s apo Kanadas, tha Anora, duke shtuar se do të vazhdojnë të monitorojnë aktivitetin e konkurrentëve afër Amerikës së Veriut dhe do t'i përgjigjen pranis me prani. Kina e konsideron vete një shtet afër Artikut dhe ka punuar për të zgjeruar praninë e saj në Veriun e Largut, duke përfshirë bashkëpunimin e saj me Rusinë.